Bravo! Bravo, God! Co mám jít na tom vykat? No, li mogi. A posle je zekaj gol mauni. Po ta se li pa qe. Ajde me! Bravo! Bravo! Ajde! Bravo! Zajde ovo,
O sutra, që? Që gol? Shka? Që gol? Që gol? Patraf. Patraf. Jo, bërë, shumë kive u vezat. Shuran, të edhe qëtë? Në po ga së me avon, këtë një që që avon. Rasër të duhe, garo. Çaj durim ose çaj. O durim, o durim, ti mos fal. Durim, ti mos fal. Po durim. Durim kam vit çaj shtam ti. Ai nuk ka kesh. Ti mos e di ti. Ai jo e ti atçi. Çi ke prit më vonë. Ja, vende. Ja, ka dojë se 10% ka. O këtaj 10%, o këtaj. O visar, shaki gjishë i vogël për dhama. Shaki më një ujtë. Shaki më një ujtë. Shaki më një ujtë. Më vonë gjithën e ditë se u kërë për dhe. Edhe u dha plus. O sotë sa jashu mosë. I kohë dhe më kërë. Si? I gjërë në kohë. Veç në ka putë që e osi zë të mitë. Shumë në marë ojë. A ka ube në gollë në pëtë? Vajtë me qizu e se ty... Ne gollë në pëtë me qizam gëjë. A ka ube të shumë? Pa, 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 pa. Këtë për to ka e ka vajtë. Po, po, ne zinë të ba. Ba, pa. Këtë jo! E, finis ka tjeqë! Pëtë! Mi të pëtë jo, ka në pasë. Po ma lujti unë ata, shë bo. Pas ma që i thash... O këtaj! Shkoja! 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 O këtaj! Pas ma që i për 2 metaj që nga lujt dhej që janësht. Që di. Që pësi? Për par! Fush me një artificial. Se në këllatë u shansh një ka poshë. Poshë alë e së poshë. Go! Ikë në dhe një gol. Shkërdo. Shkërdo. Shkërdo, për marë vëllat e dhëtë një. Vëllat e dhëtë. Vësjarë, edhe që oktoj, valla përgjë ta mës me në qizu pëse, asë me në qizu pëse unë. A mi s'paj për të drupa, mi s'u t'i gofja! Pasha, lojnë di, pasha, lojnë di. I lagis me! Oki, pali, edhe një agim të tërke.
Shpetem ti që kisha. Vaj i fosi e në dhe. Shatari e bëjnë. Arë se se të një. E shë edhe ti shi. Pse se kini shi reda në da? Vandë. E në të dhe. Dhe? Dhe që ki dhe. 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 Дальше тренинг, когда ты обучаешься. Окей, тренинг, когда ты обучаешься. Еще начать от того, что не питать или выпиться. Ordu.
çomar ağabeydir. Şimdi Maldin'de büyük bir şey. Bir fol diyor. Ha? Oy böyle. Durun. Bir de bu fol çeşit alçı boş ver. Kapitan ya va. Kush? Po I mësëm lëp. Së më keme livri qëtat. Fotografer, jo të fojt më... Bani, foto bani, bani. Cool. Que eu ia me despedir. Ha.
të kjo shëtë e vjera pas përshë. Më la për që dojë, e? Më prëve për se gjurim? Në s'pra për e qëra. Që të gudria, se shkem për me Ja, ik denk dat jullie een sterf hier post. Amit Barrasën, Amit! Ja, me hiti vëllë, gëj. Një të fundi, doke, më tës! O, t'i gëllë. I gëllë. Mama, se e gëllë, të ty. Ola! Kiko, këllë, gëllë. Uënsa! Uënsa! Shën pak pas ke inqizu, gëllë, kush. Abidon, abidon, abidon. Ha? 10 minuta, 10 kinizë. Po shkoj. Ja, ja. 30 tani, 10 tani. Po 30 tani. 10 tani.
Unë dhe gjaj jam të shku. Edhe mune. Redon a gen duqa. Ha? I smet si të më dhejre. Dhe një unit. Shere, shere ku m'ka dal gjak i me. Ku m'ka rëdhuve. Ja te go prima te golo zgumeni. Van Dijk je go gumi go. Van Dijk. Diko van Dijk. Ne beramos. Sho foi go mu. Te go tema. I tol. Te go shiren publik ai Van Dijk ku atu ne. Për ty ja. Për mua di. Ja kiu. Po. Ka dalë nga valla. A për do, pa është zotë nga përdo. A për... Qa në rritë, valla. Shovoni? Për gasim e trup. Unies. Kulio? Unies. Qira pet këta ishtë një këtë. Hajde më nërë. Hajde më nërë. Ale kto chce? Ale kto chce? Ale właśnie po prostu odjął na im. Ja chcę, chcę. Szkoma, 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 masela. Ini. Por sa. Munal prima ore. Munal prima ta makorbe io. Shanti. Spiado. La meno c'ha da pago, ti apre subito, 20 secondi. Suli goto. Goto video. Un sfoglio, manca un sciallo. Adesso ti dimmi. Sciamo qui. Sciamo dei tali fuori. Sting. Un matto.
Ora dor, ciao, vieni già. Bravo Dus. Offside, Cardon. Paşa gitti kalacak. Oha. Haydi be. Hala. Şunu. Hadi. Tamam. Bravo, bravo Erdin. Bu kadar incelik.